Këngët legjendare të rinjojes. Tema e rinjojes është shumë e lashtë, por edhe shumë e njohur si në folklor, ashtu dhe në letërsinë e kultivuar. Në folklor, ajo haset dendur si në prralla, ashtu edhe në këngët legjendare. Me këtë motiv, gjenden disa lloj këngësh: njoja midis burrit dhe gruas, njoja e vëllait me motrën, njoja e vëllait me vëllain. Nëse gjykojmë nisur nga rrethanat e kohës së sotme, humbja e njerëzve dhe rikthimi i tyre mund të duken si të pamundura, pasi distancat sot janë shkurtuar fal teknologjisë së komunikimit. Por në antikitet, udhëtimet dhe siguria e tyre ishin gjëra shumë primitive dhe krejt të pasigurta. Rinjoja e burrit me gruan. Me këtë motiv, gjejmë në folklorin ton dy variante kryesore: variantin arbëresh, Kostandini i vogël, dhe variantin që është mbledhur në Shqipëri të Ago i Merit apo Ymeradës. Kjo është një nga këngët më të bukura të shqiptarëve të Italisë dhe ka marrë një karakter ritual, duke u kënduar edhe në dasma si kënga e besnikërisë së gruas. Shumë studiues kanë parë të kjo këngë mitin e Odise, që vjen në Itak dhe gjen të shoqen Penelopon të rrethuar prej burrash të tjerë. Kjo hipotezë bëhet më e besueshme nëse kemi parasysh se miti është lokalizuar në Greqinë veriore, në Itak, që është shumë afër Shqipërisë. Një motiv tjetër i përbashkët midis Odiseut dhe Meragos, Kostandinit, është edhe se heroi që kthehet njihet nga gruaja e tij nga një shenjë që ai ka në trup. Kënga është shumë e përhapur në Shqipëri, ku e gjejmë në Malsinë e Veriut, në Shkodër, në Kukës, në Dibër dhe në shumicën e krahinave të jugut. Megjithatë, subjekti i saj gjendet edhe në këngë të popujve të tjerë të Ballkanit, ashtu si haset edhe si këngë në Rusi dhe në folklorin e Kaukasit. Struktura e përbashkët është pak a shumë kjo. Heroi, Kostandini apo Ymeraga, rri vetëm 3 ditë me nusen, pasi e thërrasin në ushtri. E shoqja betohet se do t'a prez derisa të mbushen 9 vjet. Heroi shkon në luftë, ku i vritet kali dhe zihet rob. Kur kalojnë 9 vjet, ai e kupton se ka kaluar afati dhe trishtohet. Vajza e mbretit preket dhe i kërkon tatit që ta lërë Agon të takoj të shoqen. Heroi shkon pikërisht në ditën kur e shoqja po vëkuror me një tjetër. Ai ndërhyn dhe shoqja nje nga një shenjë e veçantë në trup. Thot ajo: "Të keqen e atij nishani, merm e hipm në vife kali. U dhe mbaro krush bujar, se unë gjeta shortën e parë."